إِنَّ الْحَمْدَ لِلَّهِ نَحْمَدُهُ وَنَسْتَعِينُهُ ونستغفره ونعوذ بِاللَّهِ مِنْ شُرُورِ أَنفُسِنَا وَسَيِّئَاتِ أعمالنا، مَنْ يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يضلل فَلَا هَادِيَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهِ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله. nuk do t'ju vanoj shumë përve se një ajet në do t'a lezoj para juve e në shkallë Allah u dhul gjelal na i ban nasip gjenetit <coughs> Ashtu që mas farzit, insha Allah, dhe falë në gjenazën, e mas nëjë kush donë me përcjelë gjenazën e përcjelë, kush donë me nejë të gjami, nejë në gjami. Gjunohi i par, i par i gjunah, a bëjtanë, që është? është gjënohi që e ka bën shëjtani dhe i zotit që e ka lidh nalt a bon më të kebir është të që nuk bën muslimoni më bën më të kebir për të sëjë se i bën shëk shëjtanit, inshallah, Allahu Dhul Jilal në e falë, gjënohet për thot Allahu Dhul Jilal në Kuran vajdhë kulna lil alin melaiket izgjudu li ademe fësëgjedu li Adem, illa iblis. Thotë, kër Allahu dhul gjelal, ju tha me laqeve, miran sejde, i tha me laqeve, dhe me ke shëjtani, ku ko ka konë për me laqeve, ha? Miran sejde Ademit, nuk i radë dhe thotë në sejde kush, përveç se, Iblisit, Allah i narujtë. Përshka, u astek bere. U bëj, bon refuzues, apo mohues, i fjallës a Allahu dhul gjelal, u kene milel kja filin, e u bëj bon qafir, Allah i në rukët. Djetarët islam përthojnë, qka është mu bëj bon me një madhë? Ka thonë, mu bëj bon me një madhë, dy sene janë. E pëtonë, mi dalë hakit për para, edhe me bon hajgare me njerëzit, apo motal me njerëzit, ose më si mi mor parasysh njerëzit. Qysh ashtë mi dal hakit për para? Ti i thu ka thonë Allahi, ka thonë pengamber al-Islam, a i thotë, unë e menaj qështu. Mërë ti s'kish ka më me menu, ka menu për ti Allahi edhe pengamber al-Islam. E jo të ashtë me thonë veç se mi'na vë e tha'na. E ndëgjum edhe na për e praktikojnë a që ta shkaj ka thonë Allahi edhe pengamberi. A shumë herë, po banë për në ban vakhi në mesin tonë, ti i thu, ka thonë Allah, ka thonë për nga meri, do në më drejtue, jo, ja unë e me ne qështu. E s'ka ati shka me menu. Pra të rësye se menja jote a shumë e vogël në krasim me fjallë të Allahit edhe me fjallë të pengamiri të Selam. Pra të rësye shka do të që thotë Allahit edhe thotë pengamiri, dhije që ashtë hak, edhe që dhanë do të me zbatu. E masë ne zbatu tonë, ma në fund, nëse ka hapsin për me zbatu e menjen tonë. Për e jotja ashtë me nguë edhe me respektu që ta shka i ka thonë Allahi edhe shka i ka thonë për nga mërë al-Islam. Edhe çka ashtë, i jotja, mës me bëha hajgare me njerëcit. Se ban hajgare, ti ama del qaj me i keqi, ta fshin flamën. Ha? Një fishek, një euro ashtë. Dhe thot, një euro e hargjon, për me fshin e tije, shka s'ki qmim. A pëton, ti i e pa qmim. Vesh një sy sa kushton, një bubrek sa kushton, i oti. Dhe thot, s'ka kusht të pagun, këtë dënjo. Ama ma del, qaj me i kjeqi, ta hek flamën. Pse? Se vebi se ke bënë hajgare me ta, edhe je bënë i madhë. E, po dikush të kalzon, që nuk je i madhë, po je i vogël. Ha? Pra ta sy e hajgare dhe thot, nuk bon, me bon me njerëzi. Se kjo është gjuna, gjunahi i parë, që ka i kush, shetani e ata shka me me nga shetanit në këtë gjuna, bëhën dhe thëtë njësoj. Për atë arsyje, në kohën e pengamerit a.s. një sahabi i pasu shumë, a më poveshët si rapacel. A i dinë shka në rapaceli? Dhe thëtë palidje poveshët. Edhe kur penga mërë al-Islami thot nga, Allah i ashtë i heshëm, edhe ka qef, me pohe atë bukurin e vetë të ti, se ki mund si ti mu vesh mirë. A ma i atu të mu vesh mirë, pse mos më bohët, mos mu të ke birë, dhe me ke mos për alidhë naltë. Pra të arsye, mu vesh mirë, ashtë pisonetit a.s. Me pas kallin e mirë, nuk ashtë kibër. Me pas të eshet e mira, nuk ashtë kibër. Me pas pasoni, nuk ashtë kibër. Edhe ajo pasoni du të mu patë të ty, me ditë njerëzit se, ka darit Allahu dhul gjilal Ama me a lidh nalt Ha? Edhe me këshirë pak si me qalom Ka një në e qajë nuk ban Pra të rësuje, muslimoni i vërtet ashtë qaj Shka veshët mirë, ama ashtë modest Dhe thotë veshët mirë, ama folë but Hecë me kërë një aura Ama shka folë me gjithë njerëzit A përsa në jo, ja, mi a lidh në se mi a lidh në altë, ja ka lidh shëjtoni edhe ka dal për rahmet dhe Allahu dhul gjilal edhe ashtë ban qarëfer. E do të mi dalu këtë dysene, nuk do me thonë pëse e vesh mirë që dhe me kje e ban frajrë. Ja, a, se ti mund është mu vesh mirë, ama me folë, heshëm, me folë mirë, me folë, po mund është me posë kjerë shumë mirë, ama ma qka, që a lidh ti shumë në po dhe thotë mundohështë, me bajt vetin sa ma posht. Për këta sy e pra, ata njerëz të cilët e ulin vetin për Allah, e ulin vetin për ka? Për Allah. Allahu dhul i ngrit. Nalt. Sukur shka ka thonë omer radi Allahu anhu. Gjitha herë shka i na ulin për Allah, Allahu dhul gjilal në ka ngrit nalt. Ama kur ngrit e shi nalt, e atëherë, Tull maj poshtë të ti, jo Allahi, Ha? Po që shka ma i poshtet, i dënjojës të ullë posht. E për këtë arsye, i me qëmë shka a i ullë kokën, i me qëmë është që a i shka folë lafet mira, i me qëmë është që shka i këshirë punë në vetë, edhe i me qëmë është që shka nuk delë para fjallëve të Allahut edhe fjallëve të përgamerit a.s. E kullu ka uli hadha, vastakur Allah i li, wa lekum, wa akhiru davana, anil hamdu rabbil alimin.